dhe unë quj veten me fat dhe falenderoj veten në një lloj forme që kam rezistu. Edhe që kam qëndru sepse i kam bërë vetes dhuratën më të madhe, që është dojna dhe dhuratën më të çmueshme. Me qenë shumë i sinqert, po, dhe pjesërisht më pak i sinqert, po aq për nga rëndësia babi, po, se ishte... Po ishte në tërkohë një fotografi artistike, si gjithmonë. Këtëna e ka bërë një qunë që quhet Enis, që është një fotograf nga Kosova, që është fantastik, në fakt. Edhe për shtesë, me të falenderoj për foto që ka bërë, edhe që nga ka pavdekshmërizu, si në tush, nga ka bërë pavdekshmë foto. Ka qenë dojna, se ishte gjatë pandemis dhe babi, që ishte vetën. Për atë arsye u ktheva dhe pastaj ndodhi që dojna kishte humbë teatrin pak më parë, unë e humba pak më mbrapa, dhe pastaj nuk më ikej më nga Shqipëria. Me të drejtën nuk kam lëviz për disa muaj, kisha shumë kohë pa ndej aq gjatë në Shqipëri, ndoshta 5 muaj pa lëviz. Jo, për shkak pandemisë, se unë mund të lëvizja për shkak punës. Kishim ato udhëtime speciale vetëm ne që kishim leje, domethënë nga Ministria e Jashtme e Francës. Edhe e kam pas shumë vështirë, kur ka ikë babi, kisha shumë vështirë të ikësha nga Shqipëria. Më duket sikur më kishte lënë një stafet. Nëse po e kthej tash të dojna, po. Ishte arsyeja, si më thënë, ajo nxitja e parë. Nxitja e parë. Po pastaj pjesën e rrugëtimit e vazhdua së bashku kështu. Po, e dim që jeni njoftuar në një interviste, ajo ka qenë shkëndija e parë, e keni thënë disa herë, madje është. Shikoj, dojna ka një fat, ju lutem mos e merrni mësysh, e thoni gjithë lutje për dojnën sonte, në çdo lloj forme të mundshme. Ka ardhur sot me ty. Po, është me mua. Sa dhe ajo kishte impenjimet e veta, po është një person që edhe këto unë jam burri, patjetër që do flas gjëra të bukura dhe jemi në televizion dhe gënjeshtrat thuhen lirshëm. Po kjo është e vërtetë. Domethën me këtë domethën një gjë tjetër. Dojna është njeriu më i bukur që kam njoft. Po jo nga ana estetike, sa ajo e vung këtë gjë. Se thotë ti nuk më vlerëson shumë nga ana estetike. I them, po për mua ka shumë më tepër rëndësi fakti që ti je inteligjente, që ti je zgjuar, që ti je zemërgjër, që ti je kokfort, që ti je nervoze, që ti je një person që e don të vërtetën, që do të jesh më e mirë, që lufton të jesh më e mirë, që do të jesh e mirë me njerëzit e dobët, jo me ato që janë më të fortë se ty, në kuptimin e pushtetit po flas. Edhe është një person i bukur, është personi më i bukur, është personi vetëm që ndoshta un kam dash realisht, sepse e kam kap veten ta dua në momentin që un të duhet ta dua më pak, e ta pranoja më pak, se ishte personi që më bënte më shumë oponencë ose rezistencë për gjithë defektet e mia. Dhe un quaj veten me fat dhe falenderoj veten në një lloj forme që kam rezistu. Edhe që kam qëndru, sepse i kam bërë vetes dhuratën më të madhe, që është dojna dhe dhuratën më të çmueshme, ose më të pa përshkrueshme, që është djali. Edhe uroj shumë që njerëzit të mos ta humbin shpresën tek tjerët, dhe të besojnë që nëse nuk i kuptojnë, ose nëse po i kundërvijen, ndoshta jeti që po i këtë kupton. Ndoshta ato po dunë për të mirën tate. Me të dhënë një variant më të mirë të vetes tate. Kështu që ti duan njerëzit që kanë afër se shumë kollaj sot më u ndamë njerëzit, është shumë kollaj me prish familjet, është shumë kollaj me thënë unë jam i miri, kjo më ngriti nervat, po iki ky është idiot, etj etj. Familja është gjë shumë është shumë e vlerë dhe unë e kam kuptuar më vonë. Dhe më tepër se dashuria është ajo që të mëson vlerën, ta rikthen dhe fëmia është ai që ndez këtë motor. Se të rikthen në vlerat e jetës që ne i harrojmë kur rritemi. Ai ta thot troç, mërzitet për gjë, mërzitet aty, ti tregoni gjë tjetër që i pëlqen, hop, shkëputet, e vlerëson atë dhe nuk e merr seriozisht më veten që pse ma bëri kështu, un jam vlashencata, e kupton? Jo më jo, ndodhi kjo, s'ka problem, kaloj. Nuk e takoj më, nëse është problematik, kaloj te kjo gjë tjetër. Domethënë të tregojnë jetën në formë dhe gjithë ato që janë prindër më kuptojnë. Dhe ne kemi tendencë me harru këtë gjë, me i marr fëmijët jo seriozisht. Ato e njohin jetën shumë më mirë se sa ne. Se të ndimova moderim, dalova, kalova direkt në fëmijë.